Ejo, përshëndetje shuk, unë jam Gjemoli edhe sot jemi këty në një video 3 në kanalit tonë me lojen Real Car Parking. Sot jemi këty edhe në një video 3 shuk, masi që është update i ri në këtë lojë sot u riktheva edhe në një video 3. Që gjeni të e po shuk, edhe e kini po, pro nështë do per juve që e luni këtë lojë, kar një mod e re që kam arë Winter Monsters, vitin 2020 nuk e di bashkë sakt. Po, nuk po jep as dhonën në rreth kësaj, kur kam ja fillu, po nuk e di as vetë. Kështu që update i ri është kjo shok me borë që shini ka shini edhe mirë se vini video në re. Pare se me fillu kësaj video, mos arini bëni një subscribe kanalin edhe follow të qëto rjetë e socioni në Instagram. Termin që jënë edhe pro subscribe të më të pëmarashi, mos harani. Po, shumë kohë që kam ja fillu tash edhe normalisht po imni start driving. Edhe duhet na njëherë ta luim që të luim njëherë së nxemi të vogël, edhe nështë ta provoj me lut moda 3-a ose moda tjera, që shme thonë së një. Po drejt i ri është kjo shok, që që kini ka sheni edhe dhe me thonë mu pëm pëlqen ta për shok. Po kjo loja që s'po mundëm e vesh po duhet me lujt këtë loj, s'po mundëm, s'po më pëlqana e hejt gotër. Shku që, okej. Në ka vazhdojmë, si në zemi, kërë nëse kom edhe qa shtë mirë. Okej. O! Po haroj. The secret of parking in between two cars, parallel parking, is to park in reverse. First, pull up even to the front car, then turn wheel all the way to the right. Për muzikët që ka shumë ku ka fort për më qeka. Afterward, you need to back up a little while your steering wheel is in the middle position. Then you turn the wheel all the way to the left. Now you can adjust your position by moving forward a little. Okay. Remember, there's nothing to stress about parking your car. Let others wait for you to park. Okay, këtu që të shohim çfarë leveli tjetër pas ka më kuan. Okay. Pobre të ishë gjokë vëllat që shtu me kry. Dhe, shalim të pesam. Shtë që po përbojmë në i mod tjetër. Dhe të shojmë. Shtu që s'pë ditja të shka kena me lujt, po nuk po bënë që përshën. Tjetër lujt që përshën s'pë bëjka.
Po, shtu pa përfundojmë shok, nësë ka përqy kjo video më sarme, po në like edhe subscribe nëse do në më këthuj. Kja një video shpetë në shta, po një video që dojshë me qitë shpetë e shpetë se, masi s'po ju, s'po që është që të ditja kom fillu mos me qitë shumë video atërë. Thash që to se masi përmerin atash me blerjen e monitorave 3 që kena me mbo për setup edhe për ato. Edhe nështë s'pomnë me bo video. Kështu që qikë kjo video, mos arë një bëni shumë lojka edhe shimi video në tjetër, kështu që keni peace out. Tung tung! Thank you.